pritur fiturja e 4-0. Si për shek këtë zhvillim të skuadra e Qërim Zukës, i cili është najr, është rikthy, nuk dihet vendoja ati. Ajo që ka është me mirë është ajo që nuk është ka ndodhë me keqa, sepse... Me mirë është nuk ka ndodhë me keqa. Kohën e funit është Liçi Gjiloni do të fillon këtë sezon me junior. Pra arsyet problemet shumë të moja, pra arsyet diso tentime... E ka thonë Liridon Liçi, kërë ishë këllimit... Diso tentime që jo për blenë këj, jo për shitet edhe në kohën e funit, si duket edhe hupi edhe ai... Ai motivi të futbolistëve edhe veç që janë nisën më largu, kur dihet që edhe trenerive që shkputi kontratën edhe shumë futbolista u drejtun të federatës për me shkput kontratët dhe probleme ndryshme, por unë mënej që me mira e futbolit të Kosovë është që Gjiloni u rëkthy, është me mira që u këthy Florim Zuka për me nejt, për me mështeta futbolista si të mos këtë sezon, sepse zakonisht të nejnë Super League gjithmonë sezonën e dytë një ekip veç po pe hub shpresat edhe pe dobson ligën. Çdo vjet tani apo kokë si probleme është një ekip kur pe hub. Njëherë një vjet Besa, marrat klube tjera, kështu që e mira e Superligës është që Gjiloni është rikthy. Sot do të jetë i fortë. Unë mendoj që Gjiloni ka dy mundësi, edhe sa i përket kampionatit, po edhe sa i përket kupës. Një ekip e cila është shumë organizuar dhe e ka për qëllim ndoshta kupën. E është shumë lehtë, sepse përmes kupës dilet më lehtë në Evropë. Se janë diku 3 gjira ose 4 nëse fiton vetëm një finale. Po. Edhe unë mendoj që Gjiloni ka mundësitë e harta sepse tre vendet e para dhe fituesi i kupës. Tash nëse fiton dikush vend 3 vendet e para kupën, mund më shku si vend i 4. Kështu që me këtë potencial që ka edhe me këtë organizim tani me këtë te kalimin e këtyre problemeve, Gjiloni është në rrugë të mirë që ta prek si vjet Evropë. Mendojnë që mund të arrijë edhe pas gjitha tyre problemet